filozofi. Hafle mendja atjeri. Se s'muzoj, se punoj, të shtetën se jam tembele. Në të rasim tembele, për këtë lurtie tembele. Shiko, E lasur angeli tembele. jo, Tembele, jo, tembele. Vetëm të qashtiti tembele. ma du të rasim tembele. Për këtë lurtie tembele. Shiko, E lasur angeli tembele. tembele, Tembele. vetëm të qashtiti tembele. Ma do të rasim tembele. Si gjithë që do më sosh, e do luash bashkë me te. Në vazhdim kënga 10 barbikat performon. Të nderuar mysafirë, mirë se na erdhët. Jam Emini Ismaili nga organizata jote qytetare, Aksioni kundër dhunës dhe ndërtimit të paqes. Organizatë që është themeluar 2002 dhe që nga atëherë punon fushën e ndërtimit të paqes dhe ballafaqimit me të kaluarën. Kemi vendosur që pikërisht sot të hapim këtë ekspozit, nga se sot është dita e fëmijëve. Urime dita e juaj fëmijë. Punimet që ishin në ekspozit janë për mbledhje e punimeve të nxënësve të 8 shkollave fillore për gjë e falenderojmë drejtoratin e arsimit me cilët kemi bashkëpunuar dhe falenderojmë drejtorët e shkollave, veçanërisht fëmijët që ndregu shumë kreativ në paraqitjen e mesazheve të paqes. Unë ja shallën fjallën drejtorit. Faleminderit. Musës, që ti thot disa fjallë? Faleminderit shumë. Ndjehem shumë i kënaqur në veçanti sepse sot është një ditë e veçantë, është dita botërore e fëmijëve për të mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve. Kjo ditë po bëhet edhe më e veçantë dhe më simbolike për vetë faktin që ndodhemi në ekspozitën e organizatës ANB, e cila e ka zbukuruar ose ka thënë përmes në fotografive mesazhe për paqen. Këto organizime shkojnë në dobi të ngritjes shtetërore me qëllim të mbrojtjes së të drejtave të fëmijëve. Dallimi në mes këtyre organizimeve dhe shfaqjeve të tilla kanë dhënë mesazhe se si duhet të protestohet kur shkiten të drejtat ose kur duhet të mbrohen të drejtat. Dhe kjo është mënyra më e mirë përmes lojës, përmes aktimit, përmes mesazheve, përmes fotografive, përmes ekspozitave, sepse këto janë shumë më paqësore, janë shumë më atraktive, janë shumë më tërheqëse, afrojnë integritetin e etniciteteve që e kemi këtu, të fëmijëve, të shokët, të kolegëve, dhe unë uroj këtë ditë që t'jetë hap i mirë në mbrojtjen e të drejtave të juja dhe në dobinë e paqes, bashkimit, tolerancës dhe gjithë atyre që janë pozitive për një shoqëri moderne. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi ime të marr pjesë. Çdo punim është përplot me porosi paqes. Si që keni pa, ekspozita titullohet Duam paqe. Të gjithë fëmijët, pa dallim, kërkojnë paqe. Kërkojnë që të ndalet lufta në botë. Në mënyrë që gjithë t'ju mbetet në kujtesë punat që ne kemi bërë së bashku, kemi bërë një broshur me porosi t'juja, porosi të fëmijëve që kanë marrë pjesë në punëtori për 1 orë gjysmë
Ka ndarë so punime kaq të bukura me plot porosi. Ju falenderoj të gjithëve. Ekspozita është e hapur, tecim së bashku rrugës së paqes. Veçanërisht e kisha falenderu drejtorin Bujar Hazirin. Unë shpresoj që bujari ka pak kohë. Për ty tri fjallë, bujar. Me bujari njihemi moti, bujari e ka përcjellë. Me shkune për atë të unë arsimit, s'ka nevoj se... Ja, dhe ka pas kisha thënë diçka, me bujari njihemi moti. Po kuj se Qendra Femelimi ka përcjellë çdo hap të organizatës sonë. Është i njoftuar me projektet cilat i kemi realizuar. Kështu që edhe në këtë rast na ka ndihmu, ka rezervu galeri për ne. A ka mundësi, bujar? Sira veç, me knasti faleminderes, unë faleminderes për drejtorit arsimit që po pjesë, sepse ka qenë edhe më herët gjatë zhvillimit të aktivitetit, me vime juve bashkë, domethënë edhe normalisht ne falenderojmë shumë veçantë është për stafin juaj të organizatës aksioni për ndërtimin e paqes dhe kundërpunës, anëtë. Normalisht edhe fëmijëve që kanë punu, na e kanë caktuar këtë çështje, ajo që na ka unë arsirë nga galerisë, nuk është diçka tjetër, sepse ne na pakon ajo, domethënë unë di që ju përgoni punë tjera, na kemi obligim domethënë këtë çështje, është kënaqësi kur njëri nga pjesë të ngjarje, domethënë shumë të mira. E thatë edhe ju domethënë se secili punim ka një mesazh, kanë herë ka 2-3 mesazhe, nëse më na punimeve. Domethënë edhe me të vërtetë u kam shumë thjesht, domethënë na bëhet për prapë të ngjarje, domethënë ju s'keni kërkuar. Unë e them vojza pozitive fare. Mosh ma letë në prova. Sepse jo për ata, sepse na japin para taksa pagos me çdonet, po jemi me një farë buxheti projekt të limituar, edhe ka vështirësi për para. Edhe në fakt për këto thira na kemi obligim. Gjithë infrastruktura që është komuna, menaxhenta është e juja, edhe atyre që punojnë, domethënë unë përgëzoj të punë shumë para për disa vjet më radh që keni po. Je vesh me fëmijë, tash këtë rast me nxënës, po edhe me tri, edhe besa edhe me tritur. Do shumë trajnime të avancuara. Që me nëjë që shështin tonë kanë zhvillu dhe kanë përfaru për tolerancën, pse jo ka shketesën, paqen dhe shumë aspekte tjera që janë shumë nevojshme për shështin tonë. Na është ahonë shumë herë të kam modesti ku mësu për këtyre trajnimeve që kom qenë pjesë shumicën e herave, sepse njeri gjatë gjithë jetës dhe përsanë. Unë e përgëzoj edhe shumë për e drejtë të organizimit që erë bashkë me neve këto, sepse është një element për gjohë, juve sukses, një nga gjithë